Donat Rudhanin do të bashkëpsedojmë në këtë emision që ja kemi kushtuar Enkas Donatit, ku do na flet për angazhimin, transferimin e tij, se si erdhi transferimi te Young Boys, se cilat janë pritjet e tij për paraqitjen e sotme kundër Schönbergut, gjithashtu edhe për debutimin te përfaqësuesja e Kosovës. E falenderoj shumë Donat Rudhanin. Falenderoj shumë Donat, falenderoj shumë për thjeshtësinë tënde dhe për këtë intervistë që ma mundësove. Për para se dalim dhe të flasim, ta shojmë atë se çfarë thot Donat Rudhani. Si gjithmonë duhet falenderoj ata të cilët e përkrajnë dhe mundësojnë këtë emision të realizohet. Falenderoj shumë këtu nga Friburgu për Shqiprim Saliun, falenderoj shumë për Lindimin Sufin, për Avni Mustafën, për Saladin Saliun, falenderoj shumë për Vlezit Festim dhe Adis Ademi, për Shenazit Tahirin, falenderoj shumë për përkraksin tjetër, për Nakip Memeni, falenderoj për gjithë ata të cilët ta realizojnë këtë emision, që është i vetmi dhe është aty ku janë shqiptarët. Ne vazhdim pason materiali kushtuar futbolistit të përfaqësuesit së Kosovës dhe të ekipit të Young Boys-it të Bernit, Donat Rudhani. Na ndiqni. Po ishte ndjenjë shumë e mirë, me tregu drejt, para lojës kishim kështu do fleta, edhe ku mujtë mi shiku lojtarët, e kum po që ka shumë shqiptarë, një konë dikon 7 apo 8 shqiptarë nuk e di, është ndjenjë e mirë, me lujtë këndër mërgjimtarëve këtu në Friburg, po edhe ishte lojë shumë e mirë, shumë fair play, edhe besoj që edhe ata kishin, kam përfituar maksimum nga ke lojë, nga ke lojë shumë e bukur. Po, kisha raste, dy raste, kisha tre asiste. Ishte loje mirë personale, po edhe nga ekipa, fitore rëndësishme, kem ditë se kem bo menë që nuk kam u konë shumë letë këto, e dim që ata do të kenë lojë, nështë një lojë shumë të rëndësishme për ta. Po edhe ne kemi lujtër si në kundër ndonjë ekipe normale, edhe në fund edhe rezultati e tregoj të vetën. Thank you.
Po te Mbuzi pas sezonës të kaluar, sezon shumë e mirë, shumë e bukur, erdhi edhe interesi nga Young Boys-i. Edhe në fund, domethënë erdhi deri te transferi, po është vërtet që është një verë mrekullueshme për mua. Me Kosovën paraqitja debutimi i parë, po edhe pastaj me këtu me Young Boys-in, e dim që Young Boys është ekipa më e mirë në Zicër, edhe është një ndjenjë shumë e mirë, shumë e mrekullueshme. Dim që e kemi një ekip të mrekullueshme, një lojtar shumë me cilësi shumë të madh. Nuk të thash që të bindën trajnerin, po me kohë besoj që edhe kjo do të bëhet. Ka dalë dalë, domethënë çdo loje me shumë minuta kom pas, kom luajtur edhe disa loja për fillimit, kom arritur shumë gollën e parë për Conference League në kualifikime. Edhe çdo herë më shumë adaptohem çdo herë më mirë në ekip, edhe me lojtarët janë shumë sjellshëm, shumë edhe në ushtrime çdo herë më mirë, po besoj që me kohën do të kemë edhe minutazh më shumë. Edhe pse tani nuk është shumë keq. Pritjet janë thjeshta, të jem kampion si vjet, po pse duhet ta fitojmë edhe kupën, të kualifikohemi për Conference League, tash e kemi luajtur shumë të rëndësishme të ajtën kundër Anderlecht. Dhe këtu janë pritjet, kampion edhe të fitojmë kupën, po edhe kualifikimi për Conference League. Po, me Kosovën nuk unë ndër e realizuar.
Me tregu drejtë nuk e kam ndu kur një asë debutimin në Kosovë të bëjnë, në Prishtinë. Ishte ëndër shumë e madhe, po ja që edhe u realizua. Edhe ishte ndjenjë mrekullueshme me reprezentu shtetin edhe me reprezentu ndresën e Kosovës. Shumë falënderit të tjera. Mbi sportin shqiptar në Amerikim, kemi ardhur në fund të këtij emisioni kushtuar futbollistit mosfushorit të përfaqësuesit të Kosovës Donat Rudhanit, i cili enkas dhe ekskluzivisht foli për atë se si u transferua te Young Boys, për debutimin të përfaqësuesit të Kosovës, për pritjet e tij këtë sezon dhe së mos foli edhe për ndeshjen e tij që e zhvilloi kundër ekipit që u dhiqet nga shqiptarët nga pra për ekipin e FC Schönbergut. Faleminderit shumë Donat Rudhani për këtë mundësi që ma vurove për të folur për sportin shqiptar në mërgim. Dhe në emisionet e radhës, miru takofshi dhe mimbeqi.